fundi i muajit korik ka sjell fluksin e parë të pasagjerëve në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Sezoni turistik ka shtuar fluksin e pasagjerëve të cilin zgjedhin portin e Durrësit për të ardhur pranë qyteteve të tyre. Fundi i muajit korik ka sjell fluksin e parë të pasagjerëve në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Sezoni turistik ka shtuar numrin e pasagjerëve të cilët zgjedhin portin e Durrësit për të pushuar në vendin e tyre. Vetëm gjatë mëngjesit të së dielës, 3 tragete nga Italia kanë mbritur në Durrës. Në total ka qenë 4.124 pasagjerë dhe 821 automjete. Burime nga Kapiteneria e Durrësit bëjmë me dije se nga Ancona kanë mbritur 1.112 pasagjerë dhe 392 automjete. Ndërkohë, 1.565 pasagjerë dhe 418 automjete kanë ngritur me traget nga Bari, 1.467 pasagjerë dhe 499 automjete të tjera kanë mbritur po nga Bari. Për të përballuar fluksin në funksion, mësohet se janë vendosur 27 sportele për udhëtarët, automjetet dhe mjetet të rënda. Në mbrëmje kanë ardhur dhe 2 tragete të tjerë nga porti i Barit. Fillimi i muajit gusht pritet që të shtojë edhe fluksin e udhëtarëve për sa i përket hyrjeve në port.